Ok, mirë. Kam përshtypjen asnjëherë nuk do mendoni njësoj, po çështja është çfarë vendoset të martën. Dhe kjo është pyetja, dhe kjo është esenca kryesore. Çfarë ndodh pas bisedimeve? Do jenë bisedime boshe, do jenë bisedime që nxjerrin një mesazh konkret, do jenë bisedime që do nxjerrin një vendim lidhur me dinarin apo do të jenë bisedime të zakonshme? Krenar. Nuk ka të rrëshje prapa, si shka, nuk ka pasur kur farë të rrëshje nga Kosova soj për kështrirës e sovranitetit dhe veri dhe sundimit të ligjit, por nuk e përjashtoj mundësin që mund të arrit një kompromis si të zbatohet regulloria re e Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës. Ajo mund të ndodhë. Për shembull, çka mund të ndodhë është që të bëhet një plan se, periodik, ku do të duaj për shembull institucionet siç rasti me Bankën Qendrore të Republikës së Kosovës që ta zbatoj atë brenda një periudhe të zëm 6 mujore apo një vjeçare. Ajo mund të ndodhë. Kozjatja. Nuk e përjashtoj atë. Nuk e përjashtoj atë, por unë jam po ashtu i bindun që zbatimi rregullorës për euro nuk i bën dëm askujt. As qytetarëve sot nuk i bën dëm. Ajo i bën dëm veç Beogradit në dy aspekte. Së pari, sepse dërgon mesazh që nuk ka sovranitet Beogradit mbi Kosovën. Dhe e dyta, ja hub mundësin Beogradit shiçoni. Zot Presidenti Vučić, disa herë në konferenca për shtyp ka thënë që ne i dërgojmë 800 milion euro në Kosovë. Si pas zyrtarëve të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës, ata thonë që tek ne, përmes kanale zyrtarë, mrinë vetëm 200 milion. Ku po shkojnë ato 600 milion? Ku janë të shku? Mësë po financohen brigata e veriut, ato, që janë ato organizata terroriste, radojqyqje, Ne gjithë arrim ta kuptojmë që ato para shkojnë te këto organizata. Po normal, po qysh nuk shkojnë. Edhe shkojnë po ashtu për t'i blerë qytetarët sërb në mënyrë që t'i binden pushtetit në Beograd duke i shantazhuar përmes pensioneve, ndihmës sociale e tjerë e tjerë. Këto e ka problemi në Beogradi. Sipas planit të Atisorit, ne e kemi një kanal zyrtar ku Serbia mund t'i dërgojë para, financa, qytet Kosovës, pra qytetarve kosovar me etni sërbe. Është legale ajo, por ato duhet të bëjë në përmjet kanaleve zyrtare, në përmjet Bankës Qendrore të Republikës e Kosovës. Por këtë Serbia nuk po dëshiron të bëjë për dy arsye, sepse po duhet të një sovranitetin, e para dhe e dyta, sepse ato 600 milion s'ko që shi i arsueton mandena, që shi një asur ato i qiqete, bondave të ato i qiqete. Mësë të harrojmë që puna e dinarit ka arsë si rezultati masave që i kanë dërmuar qeveria si reagim i sulmeve të Banskës. Pra ndaj nuk ka këthem prapa, por unë nuk pe kuptoj qasën e bashkësisë ndërkombëtare pse pe problematizon ka shumë punën e dinarit. Pse pe problematizon ka shumë punën e dinarit, kjo çështje më duket pak problematike. Unë pe kuptoj, pe kuptoj, ata po mundon, është diplomaci, strategji e diplomacisë, ti dërgojnë sinjal Beogradit që, ja, ne jemi neutral, ne nuk e dojmë vetëm Kosovën, ne e dojmë edhe Serbinë. Kur bënë Kosovë ndonjë gabim, ne shkojmë i bëjmë presion. Kjo është një strategji që disa njerëz nuk e kuptojnë. Por me që dhe ate Kosova e ka rrugën e vetë, du të vazhdoj të ashtri sovranitetin, sundimin e ligjit, por ka dhe mesar që mund të ndihen të paknashëm, po mësohen. Çfarë ndodh në 19 mars, Frasher? Po në 19 mars ndodh ajo që ka ndodhur deri tash, e që ta është afshe zdia për evreni që edhe krenari e pas ka kuptu që ka me lëshu pe kurti që shka lëshu pe dhe i tash, sepse zakonisht njëra që shë lëshojnë pe këta është, adin që shë, na kemi marë vendim sovran, bile jo, pa na si qeveri, po një organi pavarur atje, dhe që nuk negociohet, pra fillimisht thonë nuk do të ketë negocim Bruxelles për këtë punë. Normalisht, kur institucionet e pavarura marrin vendime, ato nuk ishtë dosh me i negociu nëse ko kanë qështi sovraniteti me i negociu asë mënyrat e zbatimit, apo jo, sepse ti e shtetë sovran, se duesh me shkuti me folë me një shtetë tjetër, se qështi zbatajon e vendimet e mija.
Do të them, as më tepër vendimet e bankës tem qendrore që është organi pavarur. Për këtë është dakord Krenari. Krenari thotë mos shkoni fare, flisni. Flisni në Bruksel për këtë gjë. Vetëm mënyra që shtrëheqin këta, lutem, mënyra që shtrëheqin këta është kjo. Na kemi marrë vendim, na jemi vend sovran, na do ta shtyjmë këtë veprim 6 muaj. 6 muaj nuk ta zbatojmë, do të vazhdoj dinari, e mas 6 muajve po atë asociacioni, edhe ata ashtu kështu do t'i marrin ato pare, ashtu kështu kam pas mi marrë në euro mas asociacionin. Nuk ka pas me mbet dinari mas asociacionin. Dhe më thonë, nuk është kjo çështja e dinarit, është krejt irrelevante se për 2-3 muaj, 3-4 muaj, 5 muaj, sa do që i merë me u bo asociacioni, dhe kjo çështje nuk do të ekzistante fare ma. Po këta e kam bo këtë vendim me u dokë që na jemi të luftu me mishe me shpirt për me zhduk Sërbim për i Kosovës, për një vendim i cili ka pas më zgjidh me asociacion ashtu kështu. E tash këqyre një që ka me ndodhë të martën dhe ditët në vijim, ku këta do të thonjë e kemi gjetë një mes, që nuk do të zbatojnë vendimin, që ashtu që shka ndodhë me të arbat brështë identike, fillim e shtojnë nuk do të tërhiqemi fare, nuk do të negociojnë fare, pas ta i thonjë do të negociojnë për nuk tërhiqemi, pas ta i thonjë nuk do të tërhiqemi nga vendimi, po do të ashtyjmë aplikimin. Dhe fillim e shtojnë e shtyjmë për 6 muaj, e ma vonë e shtyjmë për 3 muaj, e ndrota e pun, po do të ashtojmë të martën. Kjo është skenari. Faleminderit shumë të dyve, faleminderit shumë Krenar, faleminderit shumë Frasher. E pe Frasher që... E pe Frasher që... E pa të mirë komunikim jo civilizus me Frasherin, po këta të saj përket më lezove mendimin se sa po i thoja Frashit që e pe që Krenari nuk u largua ajo maskuarit nuk i ta konktime vërsu, sepse si që thash edhe ma herës, unë mund të mësijem i civilizum, po unë e spa ku kam kurriz për talim prej teje e ma herën cishme këtë rrasësht me pas kurriz gjithë se cili kërkom djes për vetën e vetë. Mirë, faleminderit Frasher. Unë faleminderit shumë Krenar. Unë doja vetëm të theksoja që më bëj qefi që Frashëri e pa që Krenari nuk u largua nga programi. Sepse Krenari ka mendimet e veta, ashtu si që kanë thënë. Është larguar rasti tjera. Se di, unë bëj përgjithësi tek programi im s'është larguar asnjëherë. Krenar, shumë faleminderit. Përshëndes. Faleminderit Frashër. Kalofshi mirë të dy.